Në 4 vjet, Lulzim Basha ka bërë çmos që të rikthejë Tiranën në realitetin urbanistik të viteve 90, kur s'ngeli hapësirë publike pa u zaptuar nga kioska apo turpe betoni. Por siç po e tregojnë faktet, skema për zaptimin e hapësirë publike të Tiranës ka qenë dhe më e turshme dhe më kriminale. Në njërën anë ishte Luli që i nxiste, e në anën tjetër Saliu që i legalizonte duke dhënë tapi në trotuar, lulishte e obore pallatesh. Opozita sot duhet të kërkonte ndjesë për këtë situatë të nxitur nga vetë ajo. Por natyrisht, kjo s'ka për të ndodhur. Ashtu siç e sulmoi policinë për çlirimin e Lazaratit nga droga, edhe sot opozita ka zgjedhur të bëhet palë me antiligjin duke sulmuar Inukun.